do diskutojmë pikërisht për sa i përket problemeve kryesore që hasin noterët krahasuar në marrëdhënien e njerëzve me administratën. Pikërisht kemi zotin Fatmir Laçej, i cili është nën kryetari i dhomës së noterëve në Shqipëri për të na folur pikërisht për këto problematika dhe nëse tarifat janë apo jo të shtrenjta. Mirë se erdhë zoti Laçej. Mirë se u gjeta, kënaqësi gjithmonë të jem. Gjithashtu. Si duken tarifat? A ka ankesa nga ana qytetarëve, i cilësojnë të shtrenjta, ju i cilësoni të ulta? Ka një vlerësim për këtë? Faktikisht ju e filluat me tarifat. Unë desha ta filloj me një zhvillim pozitiv, me një risi, me rezultate pozitive që ka pas notariati shqiptar, me sistemin digital, me regjistrin elektronik testamenteve, regjistrin elektronik të revokimit të prokurave që janë rezultate që ja kanë zilin, jo vetëm vendet e rajonit, por të ju them të vërtetën, janë bashkohore edhe për vendet europiane. Pra këto janë risit që ne bijem sot në këtë takim me ju për notariatin, për zhvillimin, për ndërgjegjësimin dhe për punën që po bëjnë noterët. Ju më pyesni për tarifat. Të ju them të vërtetën, me situatën e sotme, ka një rritje të kostos goxhat të madhe. Për gjithë noterët, për punën administrative që ata bëjnë, duke filluar nga gjithë përbërësit që kalojnë deri në fund në aktin notarial. Por nuk ka pasur asnjë ndryshim të tarifave. Tarifat janë të përcaktuara me një uzim të posaçëm të Ministrit Drejtësisë dhe Ministrit Financave. Faktikisht, këto tarifa janë të përballueshme. Pas janë tarifat vendosura që në fillim që qytetarët mund t'i përballojnë. Nuk dua t'i krahasoj këto tarifa edhe me vendet e rajonit që janë më të ulta, shumë më të ulta, pastaj nuk ka asnjë kuptim t'i krahasojmë edhe me vendet europiane. Ndërkohë që bëjmë një punë të njëjtë, ndërkohë që jemi një lokomotiv e transaksioneve ekonomike të vendit që japim vërtet një zhvillim ekonomik duke u përmbajtur gjithmonë në kornizën ligjore të akteve të ndryshme në transakcionet që bëjnë noterët. Janë me mira transakcionet që bëjnë, qoftë edhe në ditë, janë me mira edhe me qindra mira dëshmitë e trashëgimisë që sot nxjerrin noterët nga duart e tyre, ndërkohë që kjo barrë i është hequr gjithë gjykatave. Janë trajnuar edhe noterët dhe duhet ju pyes, janë tani që kanë hyrë apo kanë qenë relativisht të reja? Këto janë risit të kove të fundit, risit të cilat kanë hyrë edhe me miratimin e ligjit nga Parlamenti Shqiptar në vitin 2018. Kemi një sistem elektronik të noterëve, sistemi NISA, një sistem i cili ka përballuar edhe hakerimit kove të fundit, që ka bërë i paprekshëm, që ka noterët kanë punuar pas një lloj ndërprerje, shërbimi ka vazhduar, pra nuk ishte siç ndodhi që ju e dini disa shërbime edhe qeveritare u penguan nga hakerimi, ndërsa ne kemi vazhduar punën normalisht. Janë të kove të fundit, thash, sepse ligji e vuri në shina shumë bashkohore edhe veprimtarinë notariale. Në shina të cilat janë paralel me punën që bëjnë sot notariatet europiane. Dhe ne jemi krenar edhe në takimet që bëhen ndërkombëtare, ku notariati shqiptar është me një vend të rëndësishëm dhe krahasohet me vende të përparuara europiane. A ka pasur nga ata noterë që kanë qenë kundër këtyre shinave? Pra e kanë parë si një bezdisje vendosjen e kornizave? Kuptohet që çdo fillim i ri, çdo zhvillim i ri, ka dhe përplasjet e veta, por kanë qenë shumë në minorancë, pasi është e vërtet kjo që i thoni ju, pati disa që u inkuadruan me vones në sistemin elektronik, por që ajo ishte ardhme, ajo ishte zhvillimi dhe nuk ishin nga t'jam banin as ato vetë dhe sot 100% e gjithë noterve në Shqipëri funksionon me sistemin elektronik kjo noter. Kjo në këndvështrimin noterve i ka ulur kostot dhe ka ulur njëkohësisht edhe kohën, sepse koha është param. Për drejtësa nuk janë rritur edhe të shmimet e vendosura. Është e vërtet që
Por noterin është një lehtësi, është një vendosje në shina të një pune normale dhe të një pune vërtet të nivelit bashkohor. Por për qytetarin është pozitive, po ashtu dhe për noterin. Janë në këtë sistem ekzistojnë template, mbi cilat noteri punon, pa tjetër gjithse cili ka stilin e ti të punës, shton, pakson, regulon, por ama boshtin qëndror të një kontratë, të një akti notarial, e ka të vendosur në sistemin elektronik. Ndërsa për noterin, vetëm përsa i përket kostove, ka një rritje të dukshme. Ka një rritje të dukshme, duke filluar un do të thoja që të paktën, minimumi rreth 20% është një kosto e rritur. Një kosto e rritur, sepse tashmë funksionojmë me akte notariale që kanë patjetër edhe një kapak, një cover në çdo akt notarial, që është një kosto, që është një letër më shumë, po patjetër ju e dini që edhe çmimet tashmë edhe në kuadrin e luftës në Ukrainë janë rritur. Dhe si rezultat noteri përballet me një kosto shumë më të lartë se sa ishte përpara. Mund të reflektohet, zoti Laçej, në rritjet e çmimeve sigurisht me një kërkesë zyrtare dhe më pas me aprovim tarifave të reja. Faktikisht është kjo ide, është kjo ide për të bërë edhe një kërkesë për rritje gjithmonë të përballueshme nga ana e qytetarëve, sepse mund t'ju them me plot gojen që ne jemi me tarifat më të ulta në rajon, edhe nuk diskutojmë pastaj me tarifat. Si aplikohet? Tarifat miratohen me një udhëzim të Ministrit të Drejtësisë dhe Ministrit të Financave. Ne kemi tashmë një tarifa të miratuara dhe vazhdojmë me këto tarifa. Do t'jen tarifa që do ju përshtaten, e vendosni ju se cili do t'jet limiti, apo do t'jen të përballueshme për qytetarët? 20% të kostos? Unë thash që kjo kosto është në rritje për noterin, gjë që nuk është reflektuar në asnjë tarif që është vendosur nga Ministria Financave dhe Ministria Drejtësisë, por që ka ardhur koha që edhe kjo të rishikohet. Të rishikohet sepse... Indeksim me inflacionin... Pa tjetër, janë të nisemi vetëm nga parimet ekonomike. Të gjitha këto kërkojnë që të ketë edhe një rritje tarifave, gjithmonë të përballueshme nga qytetarët. Ndok apo të veçanta? Po, kjo mund tjetë më shumë në tarifat veçanta, sepse nuk do të kemi asnjëherë iden që të rritë tarifa për shembull e një prokure pensioni, sepse ajo është për një pensionist, është për një shtresë vulnerabël, kështu që neve nuk e mendojmë kurse si. Por ka kryesisht në transaksionet e pasurive të palueshme mund të ketë një vend për të rishikuar çmimet, sepse aty ku transaksionet janë më të mëdha. Aty ku edhe transaksionet janë më të mëdha dhe kam shtypjen edhe kosta ose bara është më vogël ose nuk ndihet në sakt për ata që do paguajnë. Ata që kanë vendosur të kryejnë një transaksion pasurisë palueshme nuk e shikoj si problem nëse kanë edhe një tarif diçka më të lartë, në mënyrë që edhe noteri këtu të shohë më shumë edhe përgjegjësinë e tij, edhe kostot e tij dhe çdo gjë që ai bën në punën. Pra nëse nuk del me humbje, është më i përgjegjshëm për të bërë punën. Unë do të thoja që përgjegjësia, nëse ti ke një çmim më të lartë, është përgjegjësia duhet të jetë e njëjtë, edhe me çmimin më të ulët. Por gjithmonë duke pas parasysh që edhe qeveria mendon për noterin për të arritur të tarif, patjetër dhe noteri duhet të jetë shumë herë më tepër i vëmendshëm në mënyrë që punën e tij ta kryej me korrektes dhe vetëm bazuar në ligj. Përse përket çështjeve të pronësisë, në këtë studio, përpara se të kalojmë, keni një afat, zoti Laçej, kur do të bëhet aplikimi ose kërkesa për rritjen e tarifave? Pra mund bëhet gjatë këtij viti, mund bëhet me fillimin e 2024? Këto janë vendime që do t'i marr Këshilli Kombëtar. Këshilli Kombëtar i noterëve e ka menduar një gjë të tillë, por me kohë, por ajo që unë do doja të qetësoja gjithë qytetarët është që çdo lloj tarife e rritur do të jetë e përballueshme. Nuk mendojmë që të
të vëm tarifat cilat do dëmtojnë edhe ekonomikisht qytetarët. Ndërkohë, në këtë studio, pak javë më parë, përfaqësuesja e Njësisë Antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë tha se ekziston një skem midis disa noterve dhe përfaqësuesve të AŠK-s për të detyruar qytetarët duke vonuar shërbimet për të korruptuar drejtuesit e hipotekave apo njerëzve që punojnë atje. Jeni djeni të një skeme tjë? Për skem jo, as pak. Për një skem të tillë të organizuar as pak. Mund të ketë në një noter të veçantë, i cili në përmjet akraballëqeve mundohet të kompromentojë edhe në i punojnës të kadastrës, por janë shumë të pagër, karshi morisë madhe të noterve që punon me ndërgjegje, punon me seriozitet, tashmë ne kemi edhe një marrëveshje të dytë me agjencinë e kombëtare të kadastrës, shtetërore të kadastrës, dhe me këta agjenci tashmë i kemi vendosur disa piketa mjaft pozitive. Për shembull, nëse bëhet një kërkesë sot, nuk mundet një kërkesë e mëvonshme të prevalojë para kësaj, sepse vetë sistemi elektronik që është vendosur edhe nga ana e kadastrit nuk ja lejon që të shfaqet në ekran ajo kërkesë dhe zgjidhja e saj. Por ka plot probleme, me keqardhje mund të them që ka goxha pa përgjegjshmëri edhe nga ana e punojësve të kadastrit. Do të thotë, kur qytetari paguan shërbimin për një certifikat, për një kartë, për një kartel, për një hartë treguese, atëre më thoni ku është arsyeja që duhet vinë dy të para dhe tretat mos vinë? Dhe këto janë të vazhdueshme. Noterët detyrojnë të bëjnë akte verifikimi AV pa fund. Pse? Sepse punonjësit atje nuk janë të përgjegjshëm sa duhet. Ka një mekanizëm denoncimi, zoti Laçej, ose raportimi në të tilla raste nga ana noterëve? Unë edhe duke ardhur këtu pash edhe një avokat që ishte drejtuar për vonesa direkt agjencisë shtetërore të kadastrës dhe kish marrë përgjigjen pozitive që ndaj personit që ka kryer edhe vonesat përkatëse do të filloj procedimi disiplinor. Dhe kjo duhet bërë, për çdo vonesë duhet ketë masa, ndërkohë që edhe ata të ndërgjegjësohen. Noteri është personi që përballet me qytetarin. Qytetari thotë, këtu e kam bërë fillimisht shërbimin, tu e kërkoj dhe zgjidhjen. Edhe AŠK-ja s'ka sportel për të bërë ankesë? Sporteli ankesave, me gjithë se kanë edhe një faqe të ankesave, mund bëtë online, po. nuk është shumë funksional. Të gjithë këte bëjnë noterët, duke komunikuar, duke dërguar akte verifikimi, por janë të shumta edhe gabimet që çdo kush mund të bëjë një gabim material. Të vendosësh emër tjetër për tjetër, të vendosësh një lloj pasurie tjetër për tjetër, të mos vendosësh si përfaqet. Pra ka goxha problematika. Unë do të thoja që Agjencia Shtetërore e Kadastrës duhet që të organizohet më mirë në kuadrin e punës saj për të gjitha procedimet disiplinore, për gjitha ata që vonojnë, për gjitha ata që dërgojnë aktet të gjymtuara, që nuk i dërgojnë të gjitha aktet, dhe kohët e fundit është futur dhe shërbimi për shpejtuar, një shërbimi po, cili ka një pagesë ekstra pozitiv. Ka një pagesë ekstra që çdo qytetar e paguan me dëshirë për të marrë një shërbim të shpejt. Por edhe aty prap ka edhe aty prap çalon. Çalon, sepse nëse ti thua do ta dërgoj për një ditë, dy ditë përgjigjen, nëse përgjigja vjen për 5 ditë do thotë që ti nuk e kryer punën. Dhe atëherë nuk kap si qytetari të paguaj dy fishin e çmimit për të marrë një shërbim të zakonshëm, e do të përshpejtuar. Dhe kjo ishte risia mjaft pozitive që futi Agjencia Shtetërore Kadastrës në mënyrë që të eliminohet akraballëku, korrupsioni, rrushfetet e të gjitha. Kjo është shumë pozitive. Jemi në pritje të përforcimit të këtij shërbimi në mënyrë që ta demonstroj veten që ishte një shërbim gjithmonë në shërbim të qytetarit. Zoti Laçej, gjithë këto vonesa, gjithë këto gabime janë
si pasoj neglijencës, pa aftësis, apo janë të qëllimshme që dikush të adresohet ke kadastrë personalisht? Unë do të thoja përfshi të gjitha. Përfshi të gjitha, sepse të gjitha futen atje. Ju lutem shumë, nëse unë dërgoj një shërbim, kërkoj një shërbim për tre akte që duhet më nxjerrë punojnë si kadastrë, përse më vinë dy? Përse duhet unë të filloj ropatjen, edhe të filloj nga fillimi e të bëj kërkesa? Dhe nëse bisedon atje, të thonë, janë dy sektor të ndryshëm, me sa duket nuk janë kombinuar dhe nuk janë dërguar të treja. Të lutem shumë, unë ti kam kërkuar të treja, unë kam paguar për të treja. Ku është arsyeja që nuk më vinë? Si përkthehet në kosto për qytetarin, kjo vonesa, po, e këto nga tresa? Janë për kosto nuk ka, në fakt, sepse të gjitha aktet e verifikimit janë me zero lek, por janë sorollatje, janë mërzitje, do të thotë që ai kërkon nga një punonjës i administratës shtetërore një shërbim i cili nuk i bëhet i duri, i cili nuk është efektiv, i cili nuk i shkon për shtat qytetarit. Dhe ka dhe nga ata, unë kam edhe një emision në radio, që shpesh herë fillojnë edhe fillojnë duke kritikuar administratën. Jo, zotri, në administrat drejtohuni me shkresa zyrtare, merrni përgjigje zyrtare, jo me fjalë, jo me rushfete. Kjo është ajo që duhet bëjmë që të gjithë, ti themi stop edhe rushfetit dhe korupcionit, dhe kjo është gjëja më e mirë. Zyrtarisht kërko dhe zyrtarisht merë përgjigje. Pastaj, nëse ti nuk merë përgjigjen e dur, gjykata është e hapur, ndërmjetësimi është i hapur, të kalohen edhe në organet tjera për të zgjidhur problematikën. Është ky sektori, zotë Laçej, më problematiku, pra, ose marrëdhënia e noterëve me kadastrën, është problematiku, apo edhe ka edhe të tjerë sektorë? Vazhdon të jetë problematike. E thëm me keqardhje. Me drejtorin e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, kemi kontaktuar, bën goxha përpjekje, edhe vetë ai, edhe punonjësit e tjerë të administratës ku punon, por nuk kemi arritur te kapilarët, nuk kemi arritur te punonjësit e thjeshtë, nuk e ka për gjë fare të thotë. A bëhet në nivel të ulët korrupsioni? Po, pa tjetër, janë ata, fillon nga punonjësi që e merr detyrën për të kryer punën, vazhdon te përgjegjësi i sektorit. Përgjegjësi i sektorit, ja ta shikojmë, ja ta bëjmë, merre këtë, merre atë. Mua më është dashur disa herë të kontaktoj direkt. Me zotin duke marrë, jo, me përgjegjësit e sektorve, duke marrë dhe problematikat të tëra me radhë. Dhe për shembull drejtoria rurale 2 më vjen keq ta them, por çalon goxha. Qalon goxha në drejtim dhe të... Cilën një... zonë përfshin? Drejtoria... Kjo përfshin zonën rurale. Përfshin duke filluar Baçari, Peza, Ndroqi, janë të gjithë të njerës që vinë e kërkojnë, pra mendoni që të vinë një banori, një zone rurale, i cili ndërkohë duhet të shkoj, të meret me mbledhjen e ullinjve, apo të punoj tokën, a i vjen në rinë, pret dhe pret këpret. Pret një punojës pa ndërgjeshëm, që nuk e bënd dhe tyrën. Dhe kjo është shumë e keqe. Unë, mua më vjen mirë për shembull që edhe në zyrat e kadastrës është një zyrë antikorupcion. Po kjo zyrë duhet futet tek bile noterët duhet të komunikojnë vetëm me këtë zyrë. Nëse nuk është arritur të kryet një punë nga një punojës shtetëror, atëre komunikohet njërë me të, erën e dytë komunikohet vetëm me njësinë antikorupcion. Qoftë ajo që ndodhet atje, qoftë me atët Ministrisë Drejtësisë. Ju personalisht keni pasur tentativa nga ana e punonjësve të administratës, të AŠK-së për t'ju korruptuar, duke shkaktuar këto vonesa dhe për të adresuar qytetarin atje? Personalisht nuk ja kam lejuar vetes kur të kompromentoj vetën time, figurën time, por edhe të kompromentoj një punojnë shtetit. Punojnë si shtetit merë një rogë, bërë një detyrë, detyrën duhet të akryej mirë, përgjegjësi sektorit duhet i kërkoj llogari, jo të thotë, ja, ka shumë ngarkesë, ja është kjo, ja është ajo, s'ka justifikime. Ka një afat, është e përcaktuar në aplikimin që bëhet, ai afat duhet të zbatohet me përpikëmëni më të madhe. Për ndryshe, nuk kemi gjën vit. Po ka të tjerë që mund ta bëjnë? Keni ankesa për këtë? Nëse do të thonja nuk ka, do gaboja. Por
nga ana e noterve, kjo është minimizuar. Me faktin e nënshkrimit elektronik, me faktin e dërgimit online të dokumentacionit, por më thoni çfarë mund të ndodhi kur shkon një person mbas 6 muajsh dhe i thonë që aktet që ti ke dërguar me post nuk kanë mbritur. Dhe personi i thot, urdhë dëftesa postare që kam dërguar 6 muaj përpara. Ku ndodhim? Jo, s'kan mbritur thot. Si s'kan mbritur? Problemi juaj, rregullojeni me postën pse s'u kanë mbritur dokumentat. I dorëzon dëftesën postare qytetari 6 muaj përpara. Nuk kanë mbritur thot. E si zgjidhet? Zgjidhet duke e ridërguar dhe një herë. Mendoni ju se sa mlef merr ai qytetar nda një institucioni shtetror që nuk i kryen detyrën, që e paguan. Pas marrëdhënies noterve me kadastrën, ka një sektor tjetër i cili është problematik, kam shtypjen asnjë tjetër nuk është ndo për masa, por mund cilësoni në një? Unë do thoja që në kuadrin e sistemit elektronik NISA, tashmë çdo gjë është rregulluar, ne kemi lëshimin e dëshmive trashëgimisë, nxjerrim certifikatat, kërkojmë nga regjistri barve siguruese nëse një mjet është i bllokuar për një kredi apo për një gjë, çdo gjë funksionon normalisht. Problematika jon kryesore është vetëm me zyrën e kadastrit. Nëse do të rregullohet kjo, atëherë noteri do të heqë 20% të kohës punës që merret me kadastrin. Çdo ditë 20% kohës ti merret me kadastrin. Pra aty do të fillosh të telefonosh, të bësh, të dërgosh akte verifikimi, por nuk ka pse. Tashmë është rregulluar, se përpara ishte edhe një çudi e madhe. E bënte gabim punonjësi i kadastrit, duhet t'i jepte leje ai t'i dërgojë ti një akt që ti thonjë ke bërë gabim. Pra duhet të merrje leje, duhet ta protokollonte që të kalonte. Tashmë këto kalojnë dhe është kuptohet që ne jemi në përmirësimin e marrëdhënieve me kadastrin, por nuk ka pse noteri të ndjej barën e qytetarit për punën që e bën dikush tjetër, e bën një institucion tjetër. Dhe qytetari një vetëm noteri, një vetëm zyrën notariale. Po në rastet zoti Laçaj e shit blerjes së automjeteve, mendoni se duhet të ketë një rritje të tarifës notariale sikurse mund ndodhi edhe në tregun e pasurive të paluajtshme? Në mendimin tuaj. Për nxjerrë disa zëra se ku mund rriten çmimet. Ne në fakt e kemi një tarifë edhe të përshkallëzuar. Mbi bazën e volumit të çmimit rritet edhe tarifa. Pra ajo është edhe askush nuk ka pretenduar me të. Por për pasuritë e paluajtshme ka vend që të rishikohet. Mendoni vetëm një gjë, nëse noteri e ka 0.35% për vlerat deri në 6 milion lek të reja, mos harroni që kemi edhe ndërmjetësit e pasurive të paluajtshme që për çdo rast kërkojnë 3-4%. Po. Pra ne jemi me 0.35 që mbajmë përgjegjësinë totale për aktin që bëjmë, për transakcionin që kryejmë, për kalimin e pronësisë, të gjitha këto. Pra qytetari si blerës kërkon nga ne certifikatën e pronësisë përfundimtare. Ndërsa ndërmjetësi i pasurive të paluajtshme lidh 2 palë dhe merr 10 fish. Dhe ku është përgjegjësia e tij? Vetëm lidhja e 2 palëve. Kuptohet që dhe ata kanë punën e tyre, nuk dua të ndërhyj në çmimet e tyre, por ama, nëse ata që lidhin 2 njerëz, 2 palë për të bërë një transaksion, ja kalojnë noterit dhe noteri që kryen aktin ka një çmim të tillë, kuptohet që është për turishtë. Po me bankat keni pasur probleme? Me bankat në përgjithësi operon. Ka ndonjë bank që e vën noterin në rrallë si të jetë qytetar i zakonshëm. Ndërkohë që nuk duhet të jetë kështu. Noteri duhet të ketë një sportel të veçantë. Noteri nuk duhet të ketë rrallë, sepse noteri nëse do të presë rrallën te një bank, te një bank tjetër, atëri bie të ri vetëm në bank. Dhe rrata bëhet te zyra e noterit. Patjetër. Dhe kjo nuk shkon. Por në përgjithësi edhe me sekretarin e përgjithshëm të shoqatës bankave kemi qenë në kontakt, punët në përgjithësi shkojnë. Ka ndonjë bank që kërkon
ka arritur deri atje sa që më jep edhe testamentin e fotokopiuar ose më jep regjistrin e testamenteve, gjëra që nuk shkojnë fare. Nuk shkojnë fare. Është përgjegjësi e noterit, është detyrë e noterit, banka noterin e ka përpara, e ka njeriu në ligjit, e ka njeriu që i është deleguar nga shteti detyra dhe do komunikoj me të dhe do veproj. Problematika tjera keni hasur përveç pronave në banka? Në përgjithësi nuk kemi pasur. Mesa të duket vetëm ASHK-ja ose marrëdhënia me ASHK-n edhe sektorin pronave është problemi kryesor. Marrëdhënia me ASHK-n është drejt përmirësimit, por ne e kërkojmë të zhvillohet edhe më tej. Shumë shpejt ne do bëjmë edhe kongresin e tretë noterëve tashti, edhe po aty do të analizojmë gjithë punën tonë, punë e cila ka pasur rezultatet, por njëkohësisht do të shikojmë edhe ku janë problematikat, mënyrë që t'i japim zgjidhje dhe qytetarëve t'i japim shërbimin më të mirë të mundshëm. Zoti Laçeja, ka më tepër vend për të digitalizuar sektor të tjerë që ju t'i lëcohet puna dhe ai ka ulur kostot digitalizimi? Digitalizimi kostot i ka ulur, pa tjetër. Digitalizim do të thot modernizim, do të thot veprimtari bashkohore. Dhe kjo pa tjetër që i ka ulur kostot, neve sot për shembull kemi një takim edhe me përfaqësues në një projekti për ta lidhur më shumë edhe noterin me gjykatat. Ne kemi kërkuar edhe me drejtorin e përgjithshëm të parandalimit pastrimit parave, kemi kërkuar që të kemi më shumë lidhje dhe kuptohet që janë edhe problematikat e financimeve të gjitha, nga ana jon janë kryer të gjitha, presim dhe nga drejtoria përgjithshme e parandalimit pastrimit parave që dhe ato të kryejnë veprimet e tyre në mënyrë që ne të lidhemi me njëri tjetrin dhe të kemi në kohë reale, të kemi edhe njoftime, raportime, veprime të e qartë. Në mbyllje të fjalës përmendet faktin që çeliet e trashëgimisë dhe një pjesë kryesore të akteve që ndërmerrni. A ka problematika në këtë drejtim? Dhe a janë të informuar qytetarët që nëse nuk e bëjnë për një farë kohë çelien e trashëgimisë do të detyrohen përballë me gjykatat? Këtu kemi një risi që dua ta përmend edhe ta them me fjalët më të mira. Janë mbi 250.000 vendime për lëshimin e dëshmisë trashëgimisë ligjore apo testamentare. Dhe si bëhet sot? Bëhet duke pasur një regjistër elektronik testamenteve. Gjykatat deri dje kanë punuar pa pasur këtë regjistër. Dhe mjaftohen vetëm me fjalën e trashëgimtarëve. Ka lënë babai testament? Jo, nuk ka lënë. Dhe mbasi dilte vendimi për trashëgimin ligjore, verifikoi që ishte edhe një testament. Dhe mendoni për plasjet që ndodhin, ndërsa sot kjo është eliminuar totalisht. Dhe noterët janë shumë të përgjegjshëm në këtë drejtim. Dhe t'ju them vërtetën, noteri nuk është se ka një shkallë ankimore. Si që është, për shumë, nëse doli vendimi i gabuar, edhe gjyqtari thoshte, kalon gjykat në apelit, vazhdo atje. Noterët janë shumë të përgjeshëm, janë shumë mirë të trajnuar, qendra kombëtare e trajnimeve në prandhomës kombëtare të noterëve funksionon jashtëzakonisht mirë, të gjithë noterët pa përjashtim kanë kaluar trajnimin e tyre për trashëgimit, për problematikat të tjera dhe kanë kryer të gjitha kreditet e detyrueshme. Pra, jemi në rrugë të mbarë, por kërkohet më shumë. Pa tjetër, kërkohet në gjitha drejtimet, në etik, në punë, në profesionalizëm, në përgjegjësi, kërkohet shumë, sepse tek noteri është figura e shtetit. Po në lidhje me reformën që u bë të gjykatat, me qënë sa i përmendë, zotë Laçej, gjykatat, keni marrëdhënie të tilla sa mund t'ju pengojnë në përqendrimin, në uljen e degëve dhe në përqendrimin e tyre në kryeqytet, apo jeni në rregull me këtë pjesë? Ne nuk kemi këto problematika në fakt, por qytetarët nuk është se nuk do t'i kenë. Do t'i kenë. Nga çdo rreth duhet të vinë. E reformës së re gjyqësore do t'i kenë, do të vi tjetri. Fal, nga gjirokastra do të vi këtu në gjykatë në apelit, do të ketë kosto, do të ketë argjim kohë e gjitha. Noterët janë në rregull. Me noterët nuk është se ka ndonjë lidhje kjo. Lidhjen më të mirë, unë duke folur edhe dje në radio, bisedonim që
ndërmjetësimi është një rrugë zgjidhje shumë pozitive. Ka do të fuqizohet më tepër. Patjetër, ndërmjetësimi duhet të fuqizohet më tepër. Në mënyrë që njerëzit të gjithë ata që kanë problematika, konflikte, mosmarrveshje, t'i drejtohen ndërmjetësimit, i cili i lën në paqe të dyja palët, nuk lë të dëmtuar njërin palët. Nuk fiton njëra dhe njëra humb. Pra të dyja palët fitojnë kohë, fitojnë në shpenzime që i kanë shumë më të ulta, para se ti drejtohen gjykatave. Dhe unë mendoj që mbase mund të jetë vendi që edhe gjykatat fillimisht të kërkojnë nëse është kaluar në ndërmjetësim, sepse ato mira dosje që janë sot në për gjykata duhet të evadohen. Pra të bëhet një domosdoshmëri, të bëhet taksative. Do të ishte një gjë shumë pozitive. Shumë faleminderit, zoti Laçej.